ende qëmë ligjin e tregjes së gjithësishme. Ligji i tregjes së gjithësishme me pak fjalë na thotë se dy trupa që kanë masë ushtrojnë një farë force tërheqëse mbi njëri tjetrin. Tani le ta skicojmë këtë. Kemi trupin A. Dhe trupin B. Dhe sipas ligjit të tregjes së gjithësishme, mbi trupin B ushtrohet një forcë tërheqëse nga trupi A. Pra këtë do të quajmë FBA, forca që ndjen trupi B për shkak të prezencës së trupit A. Tani ligji i tregjes së gjithësishme, i zbuluar nga Isaac Newton, na thotë se kjo forcë FBA është e barabartë me masën e trupit parë, masën e trupit A, shumëzim për masën e trupit B, shumëzim për konstantën universale e gravitetit, që është kjo G-ja, për mbi R në katror. Dhe një qëfar është R-ja? R-ja është distanca në mjetë për dy trupa. Kjo është R-ja. Pra me pak thar, forca që në tjenë trupi B për shkak prezencës e trupit A, është pra bartë në masën e trupit A, shumëzim për masën e trupit B, shumëzim për konstantën universale të gravitetit, për mbi distancën e mjetë për dy trupave në katror. Ka një gjithë ashtu nga ligji i tregut Newtonit, dim se forcat na vinë në çift, pra kujdesa trupi A ushtron një forcë tërheqëse mbi trupin B, edhe trupi B ushtron një forcë tërheqëse mbi trupin A. Dhe këtë forcë do i quajmë forca AB. Forca që ndjen trupi A për shkak të prezencës së trupit B. Gjithashtu nga ligji i tregut Newtonit dim se këto dy forca janë të njëjta në madhësi, por të kundërta me drejtim. Kjo është e barabartë me minus forcën AB. Tani nga kjo formula mund të shohim një se këto forca janë të varura krejtësisht nga masat e trupave, pra nëse një nga këto dy do të ishte e barabartë me 0, perimisht edhe këto forca do të ishin barabarta me 0. Gjithashtu nëse këto dy trupa nuk kanë një distancë mbi tyre, pra ndodhen ngjitur me njëri tjetrin, këto dy forca nuk ekzistojnë sepse R-ja këtu do të ishte e barabartë me 0. Tani çfarë do të ndjehet në lidhje me ligjin e tregjes së gjithësishme? I të nëtonë të përdisme, ne nuk e ndihim këto forca që ndodhin, pa këto forca të rejse, sepse vlera e konstantës universale të gravitetit është shumë e vogël. G-ja, ose të shënoj ndryshe edhe me lambda, është e barabartë me 6.67, herë dita në fuqi minus një ndihim, që është një vlerë jashtëzakonisht shumë e vogël, dhe për ta pasur më të qartë, themi se dy trupa, që kanë masë 1 kg, se cili, dhe ndodhe 1 metër larg njëri tjetrit. Këto do të ushtrojnë një forcë tërheqëse prej 6.67 herë dita në fuqi minus 11 newton. Pra një forcë jashtëzakonisht shumë e vogël, e cila nuk ndihet, është e papërfillshme. Pra masa së cilit është 1 dhe kjo është 1, dhe vinisht forca është e barabartë me G. 6.67 herë dita në fuqi minus 11 newton. Po kur e ndjejmë ne këtë forcë, pra ligjin e tërheqjes së gjithësishme, një lloj i tërheqjes që ne ndjejmë, domethënë që ndikon shumë në jetën tonë të përditshme, është forca e gravitetit, ose siç e quajmë ndryshe forca e rëndësisë. Dhe atë do shohim tani. Në rast se të studojmë forcën e rëndësisë, në vend të trupit A do të kishim tokën. Në vend të trupit B, trupin dhe cilin ushtrohet kjo forcë tërheqëse, pa le themi njëri. Distancë në një të kryetë të dyjave, që është rrezja e tokës, plus lartësia në cilë ndodhet njëri. Ka një forca gravitacionale, që ushtron tokën mbi njëri, do të ishte e barabartë me masën e njëri, shumëzim për masën e tokës, shumëzim për konstantën universale të gravitetit që është 6.67 herë dita në fuqi minus 11, për mbi distancën në katror që është rrezja e tokës plus rrezësia në katror. Pra kjo është vlera e forcës gravitacionale që ushtron toka mbi njeriu ose mbi trupat tjerë që ndodhen. Tani ndryshe forcën e rëndësisë, sikur kemi filluar të studiojmë fizikë, e kemi shënuar me G të madhe dhe e kemi quajtur forca e gravitetit ose forca e rëndësisë. Në këte kemi parë të barabart me masën, herë në cëtimin e rëndjes së diri që kjo gëja e vogël, e cila në tokë është të barabart me 9.8 m për sekundë në katëror.
Ne ne ta barazojmë këtë shprehje me shprehjen sipër. Tani këtu mund të festojmë masën e njeriut dhe shohim se G-ja, pra nxitimi i rënjes së dijes, është i barabart me masën e tokës, shumëzim për G që është konstante universale e gravitetit, për mbi rrezën e tokës plus rrëtsinë në katror. Tani nga kjo këtu shohim një rrëlim që ka nxjerr Galileo Galilei dhe ka thënë se nxitimi i rënjes së dijes nuk varet nga vetitë e trupit, pra çdo trup në tokë bie me një nxitim të njëjtë. Pra në qofë se kemi një trup dhe themi me mas 1000 kg e një trup me mas 500 gram, atë të dy do të bie në tokë me pot një jetë nxitim që është gërë. Tani ku e shohim këtë në formulë? Ne shohim se nxitimi i rënjes së dijes varet vetëm nga masa e tokës, nga konstanta që nuk ndryshon në bazë të trupit, dhe nga distanca në mes të dy trupave që janë tre masit që janë nuk varen fare nga vetitë e trupit. Pra as nga forma, as nga densia, as nga masa, nga asnjë nga vetitë e trupit. Pra nxitimi i rënjes së dijes është i njëjtë për çdo trup në sipërfaqes të tokës. Gjithashtu nxitimi i rënjes së dijes është i ndryshëm në planete të ndryshëm. Pse? Sepse planeti Afrodit ka një masë të ndryshme nga planeti Tokë, gjithashtu ka një rrezik të ndryshëm nga planeti Tokë. Pra në planete të ndryshëm kemi nxitim të rënjes së dijes të ndryshëm. Për planetin Afrodit, kjo do të ishte barabartë me masën e planetit Afrodit, shumëzim për konstantën universale të gravitetit, për mbi rrezën e planetit Afrodit, plus qartësinë në cilën ndodhet trupi. Pra në planetin e ndryshëm kemi nxitim të rënjes së lirë të ndryshëm. Po kur flasim për të njëjtin planet, nxitimi i rënjes së lirë është i njëjtë për çdo trup. Pra nuk varet as pak nga vetitë e trupit. Një emër tjetër që përdorim për nxitimin e rënjes së lirë është intensiteti i fushës së rëndësisë. Pra mund ta hasim me dy emra, ose nxitimi i rënjes së lirë ose intensiteti i fushës së rëndësisë. Tendencojmë disa ushtrime në vitin e ardhshëm se si mund të nxjerrim nxitimin e rënjes së lirë në planete të ndryshëm, që janë ushtrime shumë të bukura, prandaj themi se shihemi në vitin e ardhshëm.